Detajet e reja nga sulmi në Prag, si dështoi policia çeke, ndoqi autorin por ngatroi auditorin. Të tjera detajet kanë dalë në dritë nga sulmi që ndodhi në Universitetin e Arteve në Prag ku një 24 vjeçar ka ekzekutuar mbi 15 persona dhe la 30 të plagosur. Mediat çeke bën me dije se policia ishte vënë në ndjekje të autorit pasi kishte konstatuar se kishte vrarë atin e tij brenda në banesë. Dyshimet e policisë ishin se ai mund të kryente vrasje, pasa këti të rënd të kësa ishim në pas duke shkuar në universitet. Policia u drejtua në një sala auditori, ku autori do të duhet ishte për të ndjekur mësimin pas ishte student në këtë universitet, por i riu është futur në një tjetër sal duke u shpëtuar kështu efektivve. Raportojt se më pas a i është njitur në katin e 4 të godinës ku ka hapur zjarë.